Atëherë, vazhdojmë me programin e rregullt, sepse sonte kemi mysafir shumë i mirë se ardhur është në Folship Show dhe ne e mirëpresim me Eduard Rokiti, në fakt, një zotëri, ish ambasador i Kosovës në Gjermani, ish ambasador i Kosovës edhe në Kopenhagen, Danimark. Se kush është më mirë, do ta prezantojmë tashin Folship Show, do vi me Eduard Rokiti dhe Bibi Gap, Skënder Gjakaliu! Mirë se erdhët në Folship Show. Faleminderit për ftesën. Përderisa kam dëgjuar që je neutral në politikë, më duket. Tashmë nuk je ambasador më, por unë duhet të thirr ambasador përsëri. Faleminderit. A e pranon që të thras ambasador? Më mirë Skënder. Më mirë Skënder? Po. Okej, okay, i dashur Skënder, mirë se erdhët në Folship Show. Faleminderit shumë. Kemi kënaqësi që ke marrë shumë kilometra për të ardhur nga Gjermania, në Düsseldorf, më duket. Me shumë dëshirë. Me shumë dëshirë. Faleminderit shumë Eduard Rokiti dhe për Skënderin. Atëherë, përpara se të vazhdojmë intervistën me Skënderin, kam dëshirë që ta prezantojmë më mirë biografinë e tij se çfarë punësh ka bërë gjatë jetës së tij. 2008-2009, këshilltari i Ministrit të Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në Kosovë. 2009-2010, drejtori i Administratës Qendrore, Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në Kosovë. 2010-2011, sekretari i përgjithshëm në Ministrinë e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në Kosovë. 2011-2012, ekspert projekti i BS SVAP në mbështetje për zbatimin e qasjes gjithpërfshirëse të sektorit të arsimit në Kosovë. 2013-2018 ambasador jo rezident në mbretërinë e Danimarkës Kopenhagen. 2012-2018 ambasador fuqi plot i Republikës Kosovës në Republikën Federale Gjermanisë Berlin. Në janar 2018 anëtari Komitetit Drejtues Parku Inovativ dhe Trajnues Kosovaro-Gjerman në Prizren ITP, qershor 2018, ekolog internacional, Departamenti i Zhvillimit Biznesit në Europë. Deri këtu, por, jemi marë, Skënder është marë dhe me aktivitete humane pra, që janë bërë me shoqatën Kap Anamur në Kosovë gjatë luftës dhe mbas luftës, udhëhesi i kësaj shoqate ka qenë Rupert Neudeck, ka qenë shumë humanist i madh në mbar botën ky person, por edhe në Kosovë. Ka qenë edhe mik i shtëpisë Gjakaliu. Biografia e gjatë. Ulova, imagjino, ulova në t'u i ledhu, imagjino sa është lodhë ky, t'u i praktiku dhe t'u i punu. Skënder, ose Herë Gjakaliu, ose Zotri Gjakaliu. Vazhdojmë pak, kam dëshirë me pyetje, sepse une e di që ka ambasador të Kosovës dhe Shqipërisë në gjitha shtetet, ndoshta. Por detyren saktësisht detyren një ambasadori nuk e di, pra a e bën politikën vetë, apo dërgon politikën që i vjen prej poshtë, apo se çfarë ndodhë, por kam dëshirë të flasim pak për 6 vitet tua si ambasador në Gjermani. Si ka qenë, si ke punuar, si ka hecur për 6 vite më radhë? Spore, shumë faleminderit për ftesën. Kam kënaqësi që jam mesin e emisionit tuaj, me juve së bashku. Faleminderit shumë. Mesin e publikut që ju e keni këtu prezent. Me shumë dëshirë edhe kam pranu ftesën edhe kam bull tim të gjatë nga dëzërë bashku. Absolutisht e di, në prandaj ne jemi shumë mirë njohës. Që t'jemi së bashku, sepse emisioni Folship ka një do më thonë jazër këni shumë të madhe. Dhe shpresojmë që fjala Folship mos harrohet asnjëherë, as në diasporë dhe as në shtëpitë tona, kudo që jetojmë bashkëdhëtorë mbar botën. Ma merr mendja që përderisa nuk është harruar me vite, dekada dhe shekuj me radhë, që kemi qenë gjithmonë me stups të koka, se kemi harru edhe ta shëmrapa që jetojmë lirisë dhe të harrojmë më kurrë. Me siguri. Ti jesh ambasador i Republikës Kosovës apo i një shteti, është në spore një nderë shumë i madhë, një nderë që ta prezentosh, ta reprezentatosh shtetin
sidomos detyra ime në një vend si Gjermania, një vend i cili spori është mik shumë i madh i Kosovës, edhe natyrisht ka një rol edhe ndikues në politikë bërjen, në zhvillimin e politikës në përgjithësi, si në aspektin ekonomik, po ashtu edhe në aspektin e ndihmave që shteti Gjermani ka jap Kosovës dhe është natyrisht duke mbështet Kosovën. Prandaj, puna ime si përfaqësues i shtetit, si ambasadori i dytë në Republikën e Kosovës, ambasadori i parë i Republikës Kosovës ka qenë në vitin 2008 mbas shpallës e pavarësisë dhe unë kam vazhdu punën nga 2012 deri në vitin 2018. Për mu ka qenë naturisht një privilegj dhe një nderë shumë i madhë dhe ndihem shumë krenar që jam emruar për zgjedhur edhe pse s'kam pas asnjë ambicie dhe asnjë kërkes t'il dhe asë që këmë ndru do njëherë që do t'jem, mirë po duke posë parasysh biografinë e jetesis dhe shkollimit im gjatë mbi 30 vite në Gjermani, naturisht që ka qenë ndërë shumë i madhë që pikrish në një vend ku je zhvillu, je ngrit, je arsimu të shërbesh për një shtet tonin që e ke ndru me vite. Dhe ne kemi ndru naturisht jo me vite, po me shekuj që ta kemi shtetin tonë, në fund dhe kemi shtetin dhe t'jesh përfaqësues i shtetit më të ri të Evropës, ose dhe të botës faktikisht, ka qenë ndërë shumë i madhë. Mendoj që është bërë një aktivitet jashtëzakonisht shumë i mirë, naturisht detyrë kryesore është që ta përcjellësh krejt ngjarjen që ndodhë në vendin tënë, dhe naturisht t'jesh edhe përfaqësues i institucioneve të Republikës Kosovës. Bukur shumë, Ilir Arnofilje. Tani, Skënder, fare Gjermania është vend mik. Ne e dim, vërtet e kemi në shqiptarët e ndjejmë që e kemi vend mik Gjermanin, po ashtu dhe Zvicrën, po flasim konkretisht tash për Gjermanin, po përderisa është mik dhe është baba e Evropës, ose nona, përderisa është Merkel e i femër tash i kancelare, nona e Evropës, pse s'puna i heq vizat e Kosovës, dhe me jetu njërës të lirë dhe ne për Evropë, përderisa nuk kafshojmë kanë, nuk hamë kanë për zgjalli, njerëzimi dhe në sigurt të tjerë për shembull. A ka një lloj arsye se çfarë po ndodh, pse nuk hiqen vizat kosovarëve, shqiptarëve të Kosovës më saktë? Ja natyrisht disa procese të cilat nuk kanë bënë vetëm me një... Nuk ka faj populli për këto procese. Natyrisht se jo, natyrisht se jo, edhe faktikisht është një situatë jo e volitshme mirë për çdo qytetar të Republikës Kosovës, i cili sot, do më thonë, i vetëmi vend i pjesës Balkanit, do më thonë, nuk ka mundësi qasjes levizis lirë, por janë disa procese naturisht të cilat nuk varen shumë edhe prej punës. Ne detyra tona si shtetë mundet të themi lirisht që i kemi kry, sepse në vitin 2012 kemi marrë një roadmap nga Bashkimi Evropian, me mbi 100 detyra, obligime të cilat shteti ka qeni obligushëm, dhe Komisioni Evropian në vitin 2017 ka dhënë një konstatim që 98% këtyre detyrave janë plotësuar. Dhe faktikisht tash është një politikë bërje në Bashkimin Evropian, ku ne kemi edhe 5 shtetet që se njohin Evropën. Dhe në zdojt asnjerë të harrojmi që i kemi edhe 5 shtete mbrenda Evropës që se njohin Kosovën. Dhe në disa procese naturisht që kemi edhe mos koordinim nga pjesa e Bashkimit Evropian, sepse dihet që Bashkimi Evropian është një institucion i cili vepron në bazë të vendimarrjes të gjitha shteteve pjesëmarrëse, në këtë rast domethënë 27 shteteve, me qenë se një shtet e kemi ende në luhatje. Nuk është pjesë vendimarrëse domethënë që këto vende që kanë njohë Kosovën kanë bërë pengesa, mirë po faktikisht ne si shteti kemi kry detyrat tona dhe përgjithësia mbetet dhe do tjetë naturisht shpresoj shumë shpejtë edhe zilshme nga Bashkimi Evropian. Dakor jam me ty, tani ti po thua që nuk është 100% pengesë e këtyre 5 shteteve që s'kanë njohë Kosovën? Jo do mëzdo. Jo do mëzdo. Atëherë, i pyetja tjetër është, Shqipëria në asnjë aspekt për mendimin tim nuk jemi më lartë asë më regullë se sa Kosova shtetërisht, edhe ligjerisht, edhe me standartet e shtetërorë, ku djunë. Korupcion në Shqipëri, korupcion në Kosovë. Të ruvua, dhe si thonë atje edhe atje. Në dy antë është një lejë se s'pëgjej fjallë, të ashtë i me thonë se të lovi atje, të lovi në Kosovë, të dyja një lejë për mëndimin tim është
të dyja bile Shqipëria disa gjëra shumë më keq se sa Kosova e ka. Pra edhe kështu politikisht edhe administrata. Tani Shqipëria e ka vizat, lëvizin edhe e hecin. Pse Kosova tash? Kjo më duket një diçka që kjo nona Merkel ashtu na thonë ju du, po me na dash kishin e vizat paktën. Merkel, jam duke thyrë sigur, po të para mendoj duke thyrë ty. Po i Kosovë në ona ime, ja. Na hiq vizat Merkel se du fort. Edhe sa gat mundet mos gat derisa të heqen vizat para forsisht, a dihet? Po ne kemi premtime të vazhdueshme, domethënë pikërisht nga Brukseli që na fotë të caktuar, domethënë do të ketë lëvizje. Duhet të kemi një dakordim. Ne kemi një situatë këtë vit jo të volitshëm, sa i përket vendimarrjes në Bashkimin Evropian, për shkak se do të kemi zgjedhje. Domethënë ky është viti i zgjedhjeve në BE, dhe kjo e vështirëson natyrisht procesin e vendimarrjes në Bashkimin Evropian. Në maj do të mos zgjedhje deri në shtator, tetor sigurisht. Deri në janar, besoj që merret një vendim. Është konsolidimi, domethënë institucioneve, kështu që natyrisht që tani nuk kam edhe afate dhe nuk jam i thirrur, por shpresoj shumë që Kosova gjatë këtij viti në përfundim domethënë të zgjedhjeve ta kemi një vlerësim pozitiv, një vendimarrje pozitive, sepse jo pse dojmë tash domethënë që vetëm ne ta hjekëm borën, po i kemi kryer obligimet mbi ato obligimet të cilat disa shtete nuk i kanë pasur. Është fat i madh që Shqipëria ka deportuar, është fat i madh që njerëzit nga Shqipëria lëvizin, dhe kjo është natyrisht për të mirën e zhvillimit të vendit edhe në Shqipëri. Por nuk mbaret krejt natyrisht vetëm prej një institucioni apo një qeverie, sepse të gjitha qeveritë të cilat kanë pas kalimin, domethënë dhe kryen këtyn obligimeve në Kosovë deri më tani kanë dhënë maksimumin. Në Bashkimin Evropian kemi disa ngecje, disa vendimarrje, disa procese të cilat nuk kanë qenë edhe nuk janë domethënë të dakordume, duke pas parasysh edhe një herë domethënë këtë vendimarrjen e cila duhet të jetë konsensus 27 vende apo 28 vendeve. Sa i përket pjesës së Gjermanisë, nga kontaktet dhe bashkëpunimin që ne kemi me të vërtet bilateral, jashtëzakonisht shkëlqyeshëm mes dy vendeve, Gjermania është mbështetës mund të themi ndoshta edhe lidere në Evropë sa i përket mbështetjes edhe aspektit politik, edhe shtetëndërtimit të Republikës Kosovës, edhe gjatë luftës, edhe mbas luftës, dhe natyrisht edhe projekte dhe ndihmat të cilat shteti gjerman mbi 400 milion deri më tani vetëm i ka ndarë në këto 20 vitet e fundit, dhe natyrisht ndon edhe projekte të tjera të cilat janë edhe në reformën e arsimit, edhe në reformën e shëndetësisë, edhe në administratën publike e tjera. Është mbështetës jashtëzakonisht shumë i madh. Mirë, po e kemi edhe një debat parlamentar në Republikën Gjermane, të cilët në fund duhet të vendosë parlamenti Gjerman, dhe në deputetët të parlamentit Gjerman kemi natyrisht edhe hezitime. Ne punën tonë si përfaqësues shtetit e kemi pas jashtëzakonisht shumë ngjeshur që nga viti 2015-2016, sidomos mas një vlugu të refugjatëve që e kishëm në vitin 2015 në përëndime, sidomos në Gjermani, kemi pasën bi 35.000 të ashtu quajtur azil kërkues nga Kosova, e bën natyrisht nga njerë procesin edhe pak nga dalëshëm. Shumë përtejnë, desha me thonë të ashtu se proceset të janë plotu, po thuishe, janë zbadu kushtet, janë plotu gjitha besoj. Tani, unë e marrë një shembull, sa banorë ka Kosova? 1.8 milion. Sa mund të lëvizin në qofë se hapen vizat? 800.000 shqiptarë. Nuk ndodhë kur, por për e logariti. Por në Evropë, Evropa, Gjermania, për shembull, po lejon nga pjesa aziatike, shumë mirë bun, në regull, jemi dakord me gjdo ndihmë, me gjdo përkraje që jep, gjdo loj komësi dhe popullatën në gjithë botën, por po vinë me miliona e po jetojnë në Evropë, ndoshta shumë më të pa integruar se sa Kosovar, shqiptarët e Kosovës, edhe Kosovës nuk i jepen vizat. Kështu që më në parasysh se unë ju heku prej pune, a disa më një gjojnë atëm. Me sigurisht se po. Edhe të qka tjetër që më shqetson, sincerisht më shqetson, është se deputeti i Kosovës, Labinot Tahiri, ka vendosë mos me rrujt mjekën asë flokët dhe sa të hiqen vizat. Kështu që mos lejo Merkel me i shku mjekrat e kam, të lutëm. Të lutëna, se
A je ndjeni? Sigurisht se aje ka do një afat dhe besoj që për ato edhe ka vendos, dhe më thonë. A, ta shi s'këndë, i sekund, ta shi, jemi në show. Ta shi, momentalisht, Labinoti e ka sa unë, mjekën pak më gjatë ndoshta. Supozojmë ta shi se unë jam Labinoti, supozojmë, e? Deri ku kamera mjekra e Labinotit që do liberalizojnë vizat? Bëjë me zgjati, deri ku kamera. Shumë afër. Deri ku? Shumë afër. Edhe më afër pak? Labinot, edhe më afër se këtu thot. Dhe më thonë, deri ku, dyroje. Pastaj do liberalizojnë vizat. Me sigurisë, Altin, ne do të kemi shumë shpejt lëvizje. Është e pa drejtë, definitivisht është e pa drejtë. Po pra, të po dhejme, edhe unë pengon shumë, të fa drejtën, se... Që një vend me kaq pak banor, sidomos kur dihet që ne jemi natyrisht edhe pro-evropian. Po, ka me kryf. Faktikisht, mund të kalojmë edhe 100% që si njerëz edhe si popull pro-evropian, nuk ka asë një hezitim. Jam disa, po thëmë edhe njerë, disa procesët të cilat nuk borën shumë për i neve dhe naturisht shpresoj që kjo vit do tjetë vit i përfundimtar. Ta një thëdhej se kam pas andra se kam ndru me që jam ambasadë në Gjermani. Si u e mërove? Asë njerë. Unë jam këthy në 2008 në Kosovë me dëshirë, kështu nga aspekti vullnetarë, po edhe me kërkes të mizve të cilat ishim pjesë e institucioneve të shtetit në basë shpallis pavarësisë. Dhe në shtatorë të vitin 2008 jam këthy në Ministrinë Arsimit, kam qenë spari këshiltari ministrit, Hoxhaj, i cili po ashtu dhe më thonë është një Germanofolës, një student i Vjenës, një doktorant i Vjenës, dhe ka qenë bindja ime që ne zbashku mund të bashkunojmë dhe nuk jam habit as një herë, dhe më thonë as nuk jam dëshkru. Mandej në vitin 2012 është kërku nga institucionet tona, nga ishë kryeministri, që të kemi një përfacim në Gjermani, dikush që ka lidhje që një kulturën, që një gjuhën, është shumë rëndësi naturisht në nivel në ku shërben. Emrimi si ambasador, pastaj u bon nga? Emrimi është bon nga Qeveria Republikës Kosovës në vitin 2012. Kush ka qenë 2012? Nga kryeministri Hashim Thaçi, nga prezidenti Yahya Aga. Ti je neutral, si me asni parti? Unë si përkas asni parti e deri me tani dhe nuk kam plan t'jen pjesë në një parti. A bashkunojnë ambasadorët mes njëri tjetërit? Pa tjetër, pa tjetër. Sidomos në kuadrët të bashkimit evropian, ne kemi shkëmbim të informacioneve ditore me Bruxellin për shambull. Berlini dhe Bruxelli janë dy kanale kryesore, dy damare kryesore, dhe më thonë, të bashkimit evropian, dhe naturisht një pjesë e procesove shumë të mloja që nga marveshja viti 2013 e deri sot kalojnë për mes Berlinit, diskutohen në Berlin, zhvillohen në Berlin dhe bendimarja merët në Bruxelli. Me Dadën Merkel, a e takune e herë? Naturisht, ka qenë fatë dhe ndërë me pas takime të veçanta, edhe takime bilaterale. Ne kemi pas edhe vizit nga Kryeministri Mustafa në vitin 2016, vizit shtetërore, që nuk është edhe shumë e letë të arrije dhe më thonë një vizit e delegacionit të Kryeministrit nga Republika Kosovës, përshka këdije që Gjermania ka marrëdhënie bilaterale me shumë vendet të botës dhe naturisht kërkesat për takime janë të shumëta. Mirë po falë angazhimive edhe të mija, po edhe të kolegve të mija dhe të miqve Gjermanë, në kemi arritë që ta kemi edhe një vizitë zyrtare dhe takimi bilaterali ka sinë ta kemi mitësorë që dhe ka zgjatë mbi dy orë me një drekë punë që dreka punë shtrohet zakonisht në këto takime shumë rallë, kështu për neve ka qenë një pritje jashtëzakonisht shumë e mirë. Bravo. Artistat shqiptarë me famë ndërkombëtare, a luajnë një rol të mirë për shqiptarinë, pra a janë një farë ambasadorësh të mirë për shtetet tona? Jo vetëm artistat, po e gjithë diaspora është ambasadorë. E kam theksu në disa deklaratat mijat, në disa tubime, por edhe çdo herë do ta theksoj, kudo që më jepet rasti që të gjithë bashkëdhëtarët, në i quaj bashkëdhëtarë, të gjithë diasporat që jeton në Perëndim, kudo që qoftë në borën botën, janë ambasadorët të vendit, sepse me punën, kontributin, me angazhimin e tyre,
edhe ata janë përfaqësues të shtetit, edhe ata përfaqësojnë domethënë vendin për i ku vinë, kështu qoftë nga Kosova, qoftë nga Maqedonia, qoftë nga Shqipëria, Malizi, kudo që janë domethënë, por sidomos natyrisht këtë pjesën e pjesës së Kosovës dhe Shqipërisë janë të gjithë ambasadorë të shtetit. Dhe janë për mua janë pjesa më mos them në aspektin material, po janë pjesa më e rëndësishme sepse ne kemi tri gjenerata në diasporë dhe nëse flasim për diasporin, atëherë flasim për një gjeneratë e viteve 70, gjeneratën e prindëve të mi, të cilët nga çështjet ekonomike, domethënë janë detyruar ndoshta të marrin rrugën e migrimit pa e ditë se si do të përfundojnë. Domethënë dëshira e asaj gjenerate ka qenë çdo herë që kthimi të jetë mbas një viteve. Mandej nga aspekti i Kosovës ne kemi gjeneratën e dytë të viteve 90, kur në Kosovë kemi pas një represion, kemi pas fakt një gjenocid ndaj popullatës kosovare, dhe njerëzit janë detyruar domethënë ta braktisin vendin pa dashje. Dhe gjenerata e tretë, e cila faktikisht është ndoshta më së miri e integruar edhe në Gjermani, edhe në Zvicër, edhe në vende të tjera, mos harrojmë Austrinë, vende të tjera të Evropës e të botës, është gjenerata e cila gjatë luftës ose pas luftës ka ardhë, ka emigru, dhe gjenerata e tretë, e cila është e lindur dhe e cila ka tregu jashtëzakonisht rezultate shumë të mëdha. Prandaj, të gjithë janë ambasador. Mirë po, asnjëherë nuk mundet, për shembull, një ambasador i rolit të emrimit, si kurse ka qenë pozita ime, ta luaj një rol as, do me thonës, për një publik, si kurse kemi, për shembull, artistët, si kurse i kemi futbolistët, dihet që në një ndeshje ne kemi 70.000-80.000 shikues dhe kemi një Grandit Gjakën, ne kemi një Gjerdan Shashirin, të cilët kanë qenë në ekipet gjermane dhe natyrisht ata kanë luajtur çdo javë. Kështu që ata janë fuqia, ata janë përfaqësues më të mirë, domethënë që mundet mi pas në vend. Dhe dihet domethënë se çfarë fuqie edhe natyrisht edhe çfarë ndikimi pozitiv ka mandej edhe në opinionet, duke pas parasysh që kemi media, shkruajnë mediat, janë të njoftë pra. Mm-hmm. Puna ime dhe roli ime natyrisht se nuk kam shumë më mbri asnjëherë, as do ta mbri asnjëherë, domethënë shikueshmërinë e këtyre artistëve apo sportistëve. Kujdir. Ja, kur mos tu jo. Nesër mas nesër ja i shtogon tash. Nesër mas nesër Skënder Xhakaliut i mushet menja, me sepse ja shi duket zotëri, duket njëri i serioz, duket i sinqertë dhe nesër pas nesër i mushet menja hapni parti të vetën, edhe gjithë diasporën na ka me vete, vim mas teje dhe na pritje, pastaj ne mund të merrem mundesh me mushë edhe ti stadiumet sikur këta me shqiptar diasporës. A je i kënaqur me politikë bërën që është tash aktuale në Shqiptari? Unë besoj se po, në disa aspekte ne kemi arritur një progres jashtëzakonisht shumë të madh. Nëse morëm parasysh, do të thonë vetëm vitin e shpalljes pavarësisë deri me tani është një periudhë shumë e vogël kohore, në aspektin historik natyrisht është një sekond. Janë bërë disa punë dhe disa detyra jashtëzakonisht shumë të mira. Asnjëherë njeri nuk është i kënaqur dhe s'do të jetë kënaqur, as me vetveten, as natyrisht me politikë bërjen, vendet ku jeton dhe dëshiron me jetu. Ka hapësirë për më bëhe dhe shumë a shumë, dhe shpresoj që natyrisht do të kemi një kuadrim matë malë të gjeneratave të reja, sepse me të vërtet kemi edhe në Kosovë, edhe në barë diasporin, njerës të cilët janë të profilizum në drejtime të veçanta, të specializum në drejtime të veçanta, dhe mujnë me kry proceset të veçanta. Mm-hmm. Kështu që shpresoj që t'ju japet hapësira me e malë. Bukur shumë, një politikan i mirë, a duhet tjetë orator i mirë, apo do tjetë dëgjus i mirë? Unë si jam politikan, po pak qka ku më ka ra mundësia do më thonë që t'jem prezent në për cilin dhe pesin. Po flasë për politikan? Duhet t'i kënë të dyat së bashku. Të dyat bashkë, për qenë politikan i mirë i kompetuar. Duhet së bashku dyat. Rupert Neudeck. Legenda e bamirësis, dhe më thonë, me famë botërore, ka bërë mirë në gjithë botën. A i tashmë është i ndirë, a mo duhet a jemi me Eduard Tërkitje për atë person, për deri sa ka bërë mirë. Ka qenë edhe mik i shtëpisë tuaj, ka qenë edhe në Kosovë më duket.
A ka fol njëra i person për nën Terezën? Unë kom pas fat që kam njoft personalisht dhe mandej naturisht edhe pjesë e miqësish në aspektin familjar. Në vitin 92 takimi par ka qenë në Këll, se Lia Tina dhe më thonë e kësaj organizate shumë të vogël, mirë po me do më thonë edhe me punë në aktivitete në barë botën shumë të mlaja. Në vitin 92 ai ka pas interesim të di pak për situatën në Kosovë, se kanë dëgju dhe më thonë që ne jemi në presion të madhë si popull dhe kemi shumë pak drejta. Dhe në bazës kontakteve kemi orë në takim. Kër i kom spjegu disa proceset cilat janë të ndodhë dhe sfarë vujtjes faktikisht jemi të kaluë, prej aso i momenti dhe më thonë është këthy vëmendja tina ja zakonisht shumë ndaj Kosovës, në vitin 95 për herë të parë dhe më thonë Rupert Neudeck fol në Bundespresse, dhe më thonë në zyrën kryesore të qendrës e medjave të shtetit Gjerman për pavarësinë e Kosovës, dhe në vitin 98, Rupert Neudeck për herë të parë, dhe më thonë, ose shoqata e parë, bamirëse, hyrë në Kosovë, në vitin 98, për të ndihmuar, dhe më thonë, refugjatët të cilat u zhvendosën nga qyteti apo nga fshatrat në malet ndryshme, dhe atë të bënë policia sërbe në vitin 2008, a i nuk nëllët, vendosët në Macedoni, dhe nga vitin 2008 në vitin 2009, si do mos pret me mija refugjat, ne kemi pas kampin matë madhë të refugjatve të cilët si shoqat i kemi prit dhe për cilë në Kokës, mbi 40.000 refugjat janë shërbyrë, dhe më thonë, veshëmbathi o shqim, gjitha gjëra, dhe më thonë, e mundshme që kemi mujtë mi siguruar në Kokës, dhe i është i vetëmi personi cilë nuk ka leju që refugjatët apo qytetarët e Republikës Kosovës të zhvendosen jashtë Kukësit, sepse çdo herë ka pas bindje që do të kthehen shpejt në vendin lindje, dhe është njëri pari cili me Bundeswehrin Gjerman qërshor të vitit çlirimi, dhe më thonë 99, hynë në Prizren, dhe të gjithat e refugjat janë refugjatët e parë që cilat hynë mandej në ditët e para të pas luftës në Kosovë. Ne kemi vazhdu projektin në Kosovë dhe në vitin 2002, dhe janë ndërtu mbi 6600 shtëpi. Motoja jo në ka qenë, dhe më thonë, Nikol mbi kokë. Ajo ndimë ju ka dhonë të gjithë atyre nevojtarve të cilët vete ka ndërtu. Dhe më thonë, ne i këmi shërbi vete me material. Koncepti i ndimës ka qenë që njerëzit ta kuptojnë, dhe më thonë, se qka do të thotë ndima, dhe naturisht e a ndimë, dhe më thonë, të jetë Nikol mbi kokë. Por angazhimin ka qenë edhe në aspektin politik. A i ka bo një lobim jashtëzakonisht shumë të madhë në institucionet gjermane, ka pas një respekt jashtëzakonisht shumë të madhë në qeverinë gjermane, sepse njëhet si humanist që nga viti 79, dhe naturisht ka punu në projekte të mëdha dhe në vendet, mund të themi, ma të rrezikshme në Afrikë, deri në Afganistan. Për fatë keq, nuk e kemi në mesin tonë, por është një mik i cili mbetën kujtim të shumë familje shqiptare, sepse ju ka ndihmu familjarisht, ka jetu bashkë me familjet shqiptare, nësë njëherë s'ka banue, asë s'ka qenë pjesë ndonje shërbimit të ndonje hoteli, por vetëm në familje. U shofë në paqë. Dua Drogidja, me vitëm. Vidashur Skënder, në vitin 2018, thot antar i Komitetit Drejtues Parku Inovativ dhe Trajnues Kosovaro-Gjerman në Prizren. Ky projekt është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme për Kosovën. Ne kemi punuar në disa vite. Ky projekt ka të bëjë në Prizren, është një hapësirë mbi 40 hektarë, ku ka qenë e vendosur Bundeswehri Gjerman. Mbas vitit 99, ajo hapësirë ju ka lejuar, dhe më thonë, vendosjes e Bundeswehri Gjerman. Bundeswehri Gjerman ka shërbyer deri në janar të vitit 2019. Dhe ne kemi nisë idenë që në vitin 2009 që bisedoj me qeverinë gjermane që ajo pjesë, ajo hapsirë të shëndrohet nga një kamp për ushtarak në një kampus, përshka kështë kemi pas interesim që ta vendosëm Universitetin e Prizrenit. Dhe mbas të themelimit Universitetit Prizrenit në vitin 2009, ne kemi bisedu dhe kemi vazhdu bisedat me qeverinë gjermane dhe kemi arrit që ta kryojmë një park inovativ, i cili park mbështetet nga qeveria gjermane, vullheqet nga qeveria gjermane, dhe Bundeswehri Gjerman ka lejua objektet nga janari këti viti, dhe tash aty është e parapame që të ketë një investim në teknologji,
në inkubator ekonomik, në inkubator zhvillimit bizneseve, në shkolla profesionale, kemë mangësi në aspektin e shkolla profesionale. Kur do filloj ky projekt? Projekti ka fillu nga janori i këti viti. Ka fillu, domethënë? Ka fillu dhe është në përgjithësi të Ministrisë për Zhvillim Ekonomik nga shteti Gjerman. Ullhiqet, domethënë, nga shteti Gjerman. Ideja kujt ishte këti projekti? Ideja ka qenë viti 2009, domethënë, kur kemi qenë në Ministrinë e Arsimit së bashku me Ministrin, kemi bisedu për herë të parë për këtë projekt, sepse ne kemi pas idenë që ta themelojmë universitetin dhe kemi dashë që kampusin në një ditë, se kemi ditë që kur do të lirohet, por një ditë kur do të lirohet të shëndrohet nga një kampus shtarak në një kampus. Dhe tashti në këto vitet e fundit e kemi zhëru i den dhe thirët parku inovativ. Kryeministri Aradinaj në mars të vitit 2018 ka vënë marrëveshje me qeverinë gjermane, ku ne kemi dhonë në shfrytëzim në aspektin pozitiv, do me thonë hapsiren për menajment dhe menajmim nga institucionet gjermane, dhe ajo është në menajment të institucionet gjermane. Inkuadrimi jemë është që ne kemi një komitet drejtues, apo një bord drejtues, i cili përbëhet për dy qeverive. Ky bord mbështetet nga zyra kryeministrit si përfaqësues unë, dhe natyrisht kemi edhe Ministrinë e Financave dhe Ministrinë e Inovacionit, dhe shteti Gjermani ka dy përfaqësues, ka Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Ministrinë për Zhvillim Ekonomik, dhe ky bord e menaxhon ose e kontrollon faktikisht këtë hapësirë për një zhvillim të inovacionit më tepër. Bukur shumë, i duar Drokitje, sepse kjo është pun, kur e hedh një ide dhe e bën realitet. Kjo është tamam sukses. Qershor 2018, Ekolog Internacional, Departamenti Zhvillimi i Biznesit në Europë. Bas 6 viteve pun të palosme, me thonë drejten, si ambasador, unë personalisht vendosa që ta liroj pozitën, me dëshirën e plot timen, sepse kërkesa e institucioneve të Republikës të Kosovës ka qenë gjdo herë vazhdim. Mandati një ambasadori është maksimum 4 vjeqar, dhe naturisht është edhe është regull. Ishte më tepër do të thotë karrika si lëshojmë këtu ndaj. Po është mirë ndonjëherë edhe me lëshuar vend. Është mirë ndonjëherë edhe me lëshuar. Është mirë edhe. Është mirë me lëshuar, domethënë ose me dhon ndoshta edhe ndonjë shembull që nuk është e nevojshme çdo herë domethënë të qëndrohet në pozitë. Shërbimi diplomatik e ka një periudhë kohore, e cila ja vlen natyrisht që të angazhohesh. Dhe çdo herë që ka ndryshim të institucioneve të dy shteteve, ndryshim të qeverive, duhet prapë, domethënë, të niset nga e para. Kështu që për fat mirë unë kam prit dhe përcjell tri qeveri të Republikës së Kosovës dhe dy qeveri në mandatin tim në Republikën Federale, kështu që mbas 6 viteve punë, kërkesa ime ka qenë të lirohem mbas 4 viteve, më po kërkesa institucioneve tona ka qenë që të vazhdohet puna, vendosa që edhe nga aspekti familjar, pa edhe nga aspekti privat, pak të lirohem, edhe naturisht të rifreskohem pak edhe njëherë, të këfjellim edhe njëherë pak, dhe të vazhdojmë aktivitete tjera. Kurse pjesa e nënkuadrimit ekolog është dëshirë e familjes Destoni, që të jemë pjesë e kompanisë, një kompanie cila ka rritë sukses e jashtë akundi shumë të mëlloja në këtu. Familja Destoni e të Tovës që jetojnë në Gjermani, Düsseldorf. Faktikisht. Duhet i duar Drokitje për ta, sepse familja Destoni na bën krenat gjithë në arritjet e tyre dhe kështu që e meritojnë duar Drokitje. Kështu që me që kemi edhe kontakte personale me familjare, dhe më thonë, këto 20 vitet e fundit, ka qenë kërkesë ma tepër edhe familjes dhe dëshire imja naturisht që t'jem pjesë e bashkunimit. Kemi projektet ndryshme, zhvillim projekteve, naturisht edhe një loj mini këshiltari i projekteve dhe i Zotit Destoni, kështu që ndje vetën pak ma relax, naturisht ka obligime dhe detyra, mirë po në kuadrë me 6 vjetë, dhe në thonë të punë në sime, është naturisht pak ma relax. Bravo, bukur shumë, bukur shumë. Jemi takuar në familjin e diasporës, bashkë me zëtëri Skënderin edhe me zëtëri Destanin, edhe pse jo të ashtë i Destanin, se në Düsseldorf së mujnë marë, dhe veç për da bëjmë i ftesë publike, të ashtë edhe prej këtë ujtë të presin për në Shqip Show. Pa tjetër. A kemi një potencial dhe një fuqi më të madhe ne si diaspor për të bashkuar dhe për të organizuar dhe për të bërë diçka më shumë? Me siguri se po. Unë jam illëtari i diasporës, jam mbështetës i diasporës, do të jem gjdo herë mbështetës i gjdo ide që vjen nga diaspora, sepse
vet jam rrit. Pak më më thonë që edhe di se si formon diaspora. Na aktivitetet diasporës mbjerna që nga viti 88, dhe më thonë që nga ardhja vendosjat në diaspor. Kështu që ne kemi potencial shumë atë malë, kemi mundësi shumë atë mëlaja. Për neve është një fatë shumë i malë, që jo vetëm generata e pare, dytë, po që të më generata e tretë, dhe mund ka ra shumë rasti me sinë lëvizje, me taku shumë njerëz. Është knatësi shumë e malë, që ne jemi të integrum, që ne kemë dëshirë, dhe me thonë, të jemë pjesë e integrimeve, të vendeve ku të që jetojmë, dhe kemi naturisht një rëni të mrekullush me cila është inkuadrue, ka kry shkollime, dhe ka funksione të lloj-llojshme nga menaxhmenti spitalor, nga mjekët, domethënë, të cilët janë jashtëzakonisht shumë profesionistë, po edhe drejtues të spitaleve. Kemë ekonomista, kemë financiar, kemë fizicient, mos flasim domethënë për pjesën e artit, kulturës, sportit, e gjitha këto që ne kemi dim, por kemi edhe disa të cilët fare nuk janë ende domethënë të njohur në publik, të cilët kanë kryer shkollimet, kanë marrë një punë, janë në pozita, janë zakonisht shumë të larta, mirë po nuk janë ende, dhe më thonë, në opinion të prezentum, ose ndoshtë edhe jo shumë të inkuadrum, kështu që atë pjesë duhet pa tjetër, dhe më thonë, të nxjerrim, edhe të zbulojmë, edhe të angazhojmë, sepse potencialit ty në është shumë i malë. Skënder Xhakaliu, a keni mesazh për shqiptarët në përgjithësi që po na ndjekin miliona shqiptarë? Unë përmarë mesajin e juaj, që ju e keni dhënë, dhe besoj që është mesajin maj mirë që mundet më ju japë ndë njerë diasporës, për mbarë kombi shqiptarë, në më thonë të jemi të bashkuar. Tjemi të bashkuar. Nuk kem asë gjë ma shumë nevojë se sa të jemi të bashkuar në gjdo aspekt. Në gjdo aspekt. Pa më aprasin. Këtë mesaj, këtë mesaj e kam do në unë disa herë, kemi të bashkuar dhe mos lejmë, për asë një lojë arsujet në aputit i kurshmes, sepse ne edhim realitetin prapo, kur shqiptarët jemi të bashkuar nuk ka e forës në botë që na mund. Skënder Xhakaliu, shumë falenderit që ke bërë një rrugë gjatë për që në Folship Show. Në qovë se ke diçka për shtuar shtoje, është rasti dhe mundësia, për ndryshë unë jam shumë ikzuar që e ishë sot pjesë e Folship Show, dhe dashë zoti me këtë bagarë shqeketi, me resituatën dorë, bla. Me resituatën dorë, bla. Unë me të vërtet duhet ju falenderoj, ju përgëzoj shumë për idenë, për emisionin, e di që keni vështërsi, mirë po mos ju ndalë një punës, gjdo vështërsi ka dhe suksese. Diaspora ka nevoj naturisht për emisionet tila, të promovohet vlera, dhe ju e keni theksu dhe më thonë që ideja është promovohet vlerat, me të vërtet ka nevoj dhe unë shpresoj shumë që kjo emision jo vetëm me këtë pjesë të punës që ju e keni, po do të vazhdojnë edhe ma tutje dhe do të kontriboni naturisht në këtë fjesën e bashkimit fuqisë, sepse bashkimi e bënë fuqinë, edhe ne kur jemi të bashkuar, s'ka fuqisë që në ndalë. Kërësi që të kishë në studio. Falenderit shumë që ishe i pranishëm dhe ne do të pëtojmë sërish, Skënder, se shpeti do të vishë prapë. Kam dëshirë, sepse për arsye minutazhe, ne tash ka që kemi të limituar kohën televizive, por sërish do të ftojmë Folship Show, jo sërish, po sa herë thjesht i dëshirë, edhe sa herë kemi në dëshirë, besoj që do jemi të mirë kuptushëm për këtë pjesë. Atëherë të falenderoj dhe të përcjellim me juar drokitje të fortë, dhe një big up shumë të fortë. Skënder Xhakaliu!